إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدًا عبده ورسوله E falenderojmë shumë të madhin Zoti qofshim ati i falë. E falenderojmë Zotin ton të dashur i cili na dhuroi jetën. Vëllezër motra të nderuara, qofse i madhi Zot s'do kishte dëshiruar që t'u krijonim, ne do të ishim inekzistent. S'do ishim fare. As ne ekzistencë, as prinder, as familje, as bashort, as mi, as vla, as motër, as gjë. Prandaj, kush e kupton, kjo është aja islamit, që i madhi Zoti qofshim ati falë në dhuroj këtë gjë të çmuar që quhet jetë. Dhe kjo është dhe një nga arsyet që e ka bërë vdekjen aq të tmerrshme, se të kuptohet vlera e madhe që ka jeta, zbon as gjë tjetër përveç se e falenderon të madhin Zot pa fund për dhurimin e kësaj gjëje të madhe dhe të çmuar që quhet jetë. E falenderojmë shumë të madhin Zot që jo vetëm na dhuroi jetën, por na bëri neve krijesën më të lartë, njerëz. Mbasi krijoi me miliarda krijesa të tjera. Krijoi me miliarda kafsha, apo shpenda, apo insekte, apo sente. Njeriu në dalloi dhe i dha vlerë të jashtëzakonshme. Për te i kësaj vazhdojnë falenderimet e panumurta për shëndjosin e madhë suprem të këti universi, se i dha çdo kujt mundësin nga njerëzit që krijoi që të bëhen besimtar dhe besimtare, musliman dhe muslimane. Ja shtroj drejt të pastër, me shenjat në rrugë të qarta, autostradën e madhe të pafundme që quhet Islam dhe gjithë secili që ka zemrën, shpirtin dhe mendjen e kthjellët futet në rrugë. Dëshmojmë që i madhi Zot është një dhe një vetëm, Muhamedi alayhi salam, pejgamberi i tij. Vëllezër motra të nderuara, para dy javësh kemi trajtu në mënyrë të drejt për drejt, në mënyrë të qartë dhe në mënyrë të paturbullt, po drejt ashtu si që ka përshkru i madhi Zot në Kur'an, një nga pejgamberët më të mëdhej që pa historia botërore, Jusufin alayhis salam. Sa më shumë e kuptojmë Islamin, sa më shumë kemi model pejgamberët, sa më shumë jemi të formuar, aq më shumë në rrugën e mirësisë jemi të angazhuar. Ligjëratat që ne mbajmë ditën e xhumës kanë një qëllim esencial, përveç mbasi kuptojmë kush është shëndosi i madh i këtij universi dhe krijuesi, është që në pa negociat, pa dyshime, pa pikpytje, çdo musliman i vërtetë dhe muslimane angazhohet në rrugën e fuqishme të mirësisë dhe të veprës mirë. Kushtrimi i madh i xhumas është që neve çdo ditë, çdo javë, çdo muaj dhe çdo vit jemi më të mirë. Kush është më të madhi, Zoti qofshim atij fal, nuk ka problem se ku është. E rëndësishme është që ai të mendojë për njeriu. Jusufi alayhis salam, ky pejgamber i madh, u sprovua në pallatin e ministrit nga bashkëshortja e tij Zulejhaja dhe ne e cekëm para dy javësh i la ajo dy alternativa. O të hynte në botën e pasioneve të saj të moralitetit, dhe kur u çudit mbasi Jusufi alayhis salam ishte konsekuent në moralin e tij të madh profetik, i la dy alternativa. O të bënte këtë veprim të pajishëm, ose i tha unë bashkë me bashortin tim do të dërgoj në burg. Dhe Jusufi alayhis salam u sprovua. Ti ishte i ndershëm dhe siç e kishte mësuar i madhi Zot dhe siç ishte babai i tij Jakubi pejgamber, gjyshi i tij Ishaku pejgamber, stërgjishi babai i profecisë së madhe njerëzore Ibrahimi alayhis salam, Khalilullah i dashmi i Zotit, apo devionte sepse i femër i kishte rënë kokë imoraliteti dhe pasioni. Dhe i drejtohet shëndjosit madh suprem dhe tha: Rabbi e sijnu ahabu i leje mi ma jetë runën i lej. Tha i madhi Zot, po më sprovojnë, po më dhunojnë, po më imponojnë,
o burgun, o imoralitetin. Tha, i madhi Zot, burgu shumë i dashur është për mua për para kësaj tjetrës. O in lem të srif anni kejde hun në zbojlejnë. Tha, më qëfë se smrun i madhi Zot nga intrigat e tyre. Asë zbojlejnë në anojnë ndoshtë nga to, dhe bojmë njëri i vogël dhe ignorant. Shtu fori pejgamberi i madhë, Jusufi alayhi salam. Thot i madhi Zot i qofshim atij fal, dhe ministri thot dhe bashkëshortet e tij ju paraqit si alternativa më e mirë për ta burgosur Jusufin. Edhe e çojnë në burg padrejtisht. Tani, ai që është i mirë original, është i mirë. I mirë original do të thotë ke kuptuar qartë Islamin dhe ti je i formuar ta kuptosh pse bëhet mirë. Është dhe një tjetër i mirë falco. Si është i mirë falco? Më tha dikush, a e ke parë filanin? Sa i ka nërë dy lek, është shkatru si njëri. I thash, jo, a i shkatru më ka qenë, vetë se leku e nëzori kush është në të vërtet. Kjo është i mirë i falco, që së është sprovu ma si gjë dhe bonë si i mirë. Sa sprovohet pak, del që s'ka formim mirësie dhe i mirë e original. Si Jusufi alayhis salam që ishte në pallat mbretëror, apo ishte në burg, ishte i njëjtë. Dhe shkoj në burg. Imagjino tani burgun, vëllezër motra nderuara, njerëzit më problematik. Nga herë thonë që njeriu është produkt social, ka një bazë, po ai që është i skalit me të mirën, ai s'don t'ia di. Midis atyre që kishin bërë krime, midis atyre që ishin llumi asaj shoqërie, se gjithë tjerët ishin në burg me drejt përveç Jusufit alayhis salam, e shfaqi një rrezatin mirësie të jashtëzakonshme. Kush ishte i smur për të burgosurve, ai i kujdesej për ta. Kush ishte që ushej shumë, e ndante ushimin e vet në dy pjesë dhe i jepte atij. Kur shikonte grindje midis burgosurve, futej dhe ndante. I këshillonte ato në emrin e të madhit Zot, dhe vet ato që ishin në burg u mahnitën me Jusufin alayhis salam. Tani dëgjoje vëlla dhe motër të begatoft i madhi Zot. Ka njerëz që janë në Islam, po se kanë kuptuar Islamin dhe mirësinë dhe mund të shikosh që bëhen këçi. Ka shumë të këçi që s'kan ardhur akoma në Islam, po se kanë kuptuar mirësinë e Islamit dhe ndoshta shumë shpejt do vinë. Taksative është kjo që po them. Edhe i folte atyre në burg, siç mund të flasë i pejgamberi i madh. Dhe i tha atyre që i madhi Zot nga bo pejgamber, më ka dhënë dhunti, unë e shpjegoj Islamin që më mëson ai. Dhe unë kam dhunti, tha, i shpjegoj ëndrat mrekullisht. Çfarë ndodh? Thot i vinë dy nga ato që kishin hyrë në burg bashkë me Jusufin alayhis salam dhe i tregojnë një ëndër. Dhe Jusufi alayhis salam tregon Zoti mirësinë që kishte skalit brenda burgs, ai që është tham i mirë original, hu dhe ku duash ti, ai do të shprehë mishin e vet. I thot njëri prej tyre e kam pa vetëm në këtë pozicion në ëndër, dhe i tha tjetri e kam parë këtë pozicion vetëm në ëndër. Thoj, na e shpjegoj Jusuf ëndrën, inna në rake, minën muhsinin. Tha, ne po të shikojmë ty njëri shumë të mirë, burg i mirë original, i mirë që i kalon pengesat e sprovave dhe ngelet, po i njëti si kur gjithë bota mi janë ndorë. Inna në rake, se Zotin Kuran s'ka vendos presje pa qëllim, inna në rake, minën muhsinin, tha ne të shikojmë ty këtu në burg, që janë lumi i shoqërisë, tha të shikojmë ty njëri shumë të mirë dhe të shkëllqyshëm. Tha o shok të mitë burgut, shu i drejtoj, ja sahib e i shqyqin, e në tërë e këtu kaumen, po zdi ku ta kapsurin Jusuf, se nuk du të zjate, e në tërë e këtu kaumen, la ju minune billahi, tha unë kam lon, a do një dini, komendin e ëndrës, po, prisni pak, se kam më të rëndësishme se sa komendin e ëndrës. Tha, unë kam lënë një popull që zbeson madhin Zot dhe kanë më u botën tjetër. Se ato ishin nga Egjipti, nuk e dishin besimin e vërtet, ishin nga truar në besim, kurse unë dha i përkas babaj tim Jakupit, gjyshit tim Ishakut pe i gamber dhe stërgjyshit tim gjigandin e malë të profecis Ibrahimin. Ne kur nuk i kemi shoqërut madhin Zot shok dhe ortak e kemi besu pastër dhe kjo është një dhurat e madhe që nga dha Zoti. Shumisa e njerëzve nuk e njohi këtë dhe nuk janë falenderus për mirësit që i zbriti aji. Ja sahib e jisisht në erbabun mu të farriku në amillahul wahidul kahar. Tha më mirë të besohet një Zoti madhë që kryoj universin, autori pa diskutushëm që në mbuloj më të mira, apo Zotrat kohë që për i besoni ju në këte kohë që s'ka nësiloj argumenti për to. Erbabun mu të farriku në khajri. Tha Zotrat kod pa vlerë,
Zotrat të paras dhe të pushtetit dhe të epsheve dhe të pasioneve janë më të mira statujat apo drunjë që adhuroni. Emi Allah, apo Zoti i botrave, Zoti i universit, Zoti që ka gjithçka, Zoti që ju krijoi dhe ju dha jetën. Një dhe ngatnimtar në çdo kohë. Edhe mbetur. Ja, masi i shpjegoj mirë Islam të thellë, të bukur, të këndshëm, dhe unë të ndalen këtu, nuk është kjo qëllimi sot i udhës. Tha njëri për jush, pa i treguesi do të më lëndu drejt për drejt. Tha doni koment në ëndrrës. Tha po. Tha njëri për jush do kthehet në postin që ka pas. Kurse tjetri tha, do ekzekutohet për krimin që ka bërë. Edhe u vërtetua rasti atij, e marrin dhe ekzekutojnë, dhe të dy akuzoheshin për të njëjtën gjë, vetëm njëri ishte fajtor. E tjetri e kthyn postin prapë mbretit. Kur po vishi ato ja hoqën prangat këtij tjetrit me liru me e kthyn post afër mbretit, i shërbente mbretit ai. Jusufi Gedera i tha, o shoku im i burgut. I tha, i fol Jusuf, o njëri u mirë. Tha, që se të krijohet mundësia. Thuaj një fjalë mbretit se unë jam burg pa drejtësisht. Pra usë kam bërë asë i krim si përvaqin e tokës. Jam mundu me bo mirë, po kur kesh për qenë unë një nga ato që janë burgos. I tha, i moski me rap. Doli nga burgu, çdo gjë e kujtojnë këtë botë, vetëm Jusufin jo ma. U fut në ato pasurit, në ato pasionet e mëdha të pallatit mbretëror. U egzaltu në adrenalinën e mbretit dhe harroi totalisht se kush ishte Jusufi. E harroi ai varë Jusufit. E Zulihaja e harroi Jusufit. Mbreti e harroi Jusufit. Ministri e harroi Jusufit, por nuk e harroi e madhi Zot i qofshim atij i fal deri në fund. Si e kujtoi? I madhi Zot ka 1 miliard forma se si i kujton njerëzit e vet mirë. Njerëzit e formuar realisht. Njerëzit që lanë imoralitetin dhe shkundburg, njerëzit që i lenë zullume dhe shkojnë në të mirë, njerëzit që zjedhin dritën hyjnore dhe lenë zullumin e shejtanit mallkuar. Një natë, ky mbreti i madh i asaj kohe, shikon i ëndër dhe zgjohet frikshëm. I mbledh me shkencëtar, me filozof, me fallxhor, me magjistar. Tha ju kam mbajtur gjithë këto kohë me rroga dhe mirë. Për njerëz të mençur dhe shpjegues. Për orator të mdhej dhe me nivel. Tha ju e keni borsh me ma shpërbly. Tha në ato fol, se ne të pamundur më bëjmë për ty. Tha unë kam par 7 lop të majme që shfaqeshin fuqishëm. Pastaj shfaqeshin 7 lop të dopta dhe këto që ishin të dopta i hanin këto që ishin majme. Pastaj 7 kalin të frutshëm dhe gjelbër dilqin nga toka, zhdukeshin ato dhe dilqin 7 kalin të tha. Thot ma shpjegoni këtë ëndër me urgjencë, se jam në prekupim madh. 3 netër jeshtë ja kështë dhënë i madh i Zot kushtrimin e madh të ëndrës, edhe u mlodhën ato me ja shpjegu. Edhe ishin të pafuqishëm. I thot mreti i në kun të umli ruja të aburun, tha më shpjegoni mu këtë ëndër më që ofë se pretendoni që jeni nivelli lartë i shpjegimit. U përpoqën nuk i gjeshin zgjidhje, than adgathu ahlam, tha janë ëndrat pavlera mbreti jonë. Nuk kanë asnjë shpjegim, janë gjëra që të shqetësojnë ty, por nuk kanë asnjë qëllim. Se ëndrat janë tre llojesh: një e prind mallkumit shejtan për ta shqetësuar njeriu, ëndrat psikologjike për atë që mendon njeriu gjatë gjithë kohës dhe i shfaqet në ëndër, dhe ëndër prej të madhit Zoti qofshin fal që ka një mesazh në të. I than ato, kjo s'ka mesazh, no, kjo është ëndër e kohë. Mreti i tha, kjo nuk është ëndër e kohë, se unë kam të regjistruar në memorje dhe në zemër, ju thas dini me shpjegu. Në qovë se në një afat saktuar, nuk me shpjegoni, atëherë do mbani dënimin që meritoni. Ky që e kështë harru, ky e kështë harru se s'kishte interes. Në kohën që ju donë të një që shpjegon të ëndra dhe ky merë të formë, ky shërbetori, ky e kujtoj Jusufin. Shumicat kujtojnë kur kanë interes, kur s'kanë interes t'i harroash. I vetëmi i madh i Zot i qofshin fal të kujton se është i mirë. Tha ky shërbetori u kujtu Jusuf i tha, o mbret, ty asnjë të shpjegon ëndrën, po është një gjeni në shpjegimin e ëndrave. Tha ku është ky gjeni që unë se kam gjetë deri sot? Tha në burg, tha në burg, gjeni në burg, po tha, ai është në burg, a më lejon të shkoj dhe ta pyeset për komentin e kësaj ëndre. I thot mbreti pa tjetër, po që mund në sjeli një njëri që është mburë? Tha më le se e kemi provuar atë i komenton me detaje eksaktësisht ëndrat. Edhe shkon. Edhe shikon Jusufi, Jusufi kështë, a.s. kështë vazhdu mirësin, si shë mërzita si qast.
Se ka njerëz që janë në burg, janë të lumtur shpirt. Ka njerëz që janë jashtë, janë burgosur shpirt. I ka burgos pasioni, i ka burgos e keqja, i ka burgos zullumi, i ka burgos padrejësia, i ka burgos mosnjoftja krijuesit madhgjithësisë. Edhe e pa i busjesh i Jusuf, i tha, shtësoli, tha Jusuf, e ju hasëdik, tha Jusuf, o ti sinqert i madhë. Ku ishte sinqeriteti gjithë të vite që haroj, këtu u bë prapi sinqert dhe i mirë. Tha fol, tha mbreti ka parë një ëndër, a mund dhe shti se gjithë populli, të gjithë shkenstarë, të gjithë filozofët, gjithë valxore, gjithë magjistarë, kanë ngelur dhe janë ankë të madhë se do në t'i dënoj mbreti, nuk e shpjegojnë këtë ëndër, tha ç'është ajo? 7 lopë të majme, tha, janë shfaq, pastaj 7 lopë që ishin të dopta dhe këto i hanin ato të majme, 7 kalin të gjelbë, pastaj u zhdukshin këto dhe vishin 7 kalin që ishin të thatë. I busjeshi Jusufi a.s. tha, unë e shpjegoj këtë, tha, me detaj, një nga ato të burgut, sa i kocë kësheram burg, i tha, o Jusuf, mos i shpjegoj, tha, pëthu i jerë kushtin, më nëzirni nga burgut, ja u shpjegoj. Dalimi pejgamberit, me atë që i kështë të bon 99 gjërë që i kështë shku në burg. E i tha Jusufi, audhu billah. Tha, ka nevoj njërzia për këtë ëndër. Tha, nuk është ëndër që unë të nëzjerë interesat e mija. Pejgamberi. Tha, dëgjo, thuj mbretit, 7 vjetë do t'jenë shumë të begata. Ushjeuni, por një pjesë të madhe të ushqimit magazinojni. Deri sa të mbi fundi 7 vjetëve, magazinat do të jenë të plota në ushqim. Se pashat madhin Zot tha, mas 7 vjetës ka vendosë që në Gjusi Suprem që vendosë çdo gjë, do të jenë 7 vjetë të thata në botë që s'ka parë në irbota thacirë më të madhe. Këto ushqime që magazinohen fuqishe për 7 vjetë kër janë begata, do të bëjnë dobi të madhe për njërzimin kër t'jenë 7 vjetët e thata. Pastaj tha kur të jenë 7 vit të thata, mbas fundit vitit 7, e madhi Zot do të hedhë prapë begatin nga ana e tij dhe njerëzit do të gëzojnë pa mas. Edhe jo vetëm i shpjegoi ëndrrën, po i tregoi taktikën se si ato të formonin magazinat dhe ushqimin të arunin për vitet që do të ishin thata. Dhe kthehet këtu tani, i madhi Zot i qofshin fal, filloi ta kujtoi realisht Jusufin, njeriu i mirë. Dhe shkon këy i gëzuar, mori formë ky shërbëtori. Shkoj atë gjithë në angë, tha ombre, tha unë e kam një shpjegim që më dha Jusufi dhe ja shpjegon detajisht si që e kështë thonë, u shëndrit mbreti. Tha po pasha Zotin, kjo është ajo që ka si, unë e ndjej, tha dhe unë që e kam parandrën, unë e kuptoj që ky është mesazhi i madhë. Tha masilni këtë njëri, se këto që e kanë pavlerë të tjerë, pasë mbajtë kotë dhe risot. Masilni këtë njëri këtu. E, sure Jusuf, subhanallah adhim për nga surja. Se së mbaron, mirësia, nahnu, në kusë alike, ahsa në lëkazas, po të shpjegojmë dhe Muhammed, më të bukër në rëfim që ndodhin historinë botërore. Pse? Sa më i madhë njeriu që bëhet personazh, aq më e madhe historia dhe vlerat. Lezër motrat nderuara, ka ra vlera njerëzore shumë. Dikush u bë spion, dikush u bë intrigant, dikush e ktheu lekun Zot, dikush jeton vetëm për pushtet. Dikush kënaqet duke përgoju. Dikush i kënaqur që po shpif. Dikush i kënaqur shumë që po bën thashë them. Dikush është shumë i kënaqur që po trathon bashortën dhe se ka marrë vesh akoma. Dikush është i kënaqur shumë që zhdon në pasionet e veta apo zhdon t'ia di ku janë fëmijët. Dikush nuk bën një bisedë që të qetësoj zemrën dhe të lehtësoj, por vetëm thot gjëra që të bëjnë më vrerë. Ka ra niveli njerëzor shumë dhe historitë e bukura morën fund. Ka nevojë të vinë ato që na mësoi neve i madhi Zoti qofshin fal, që njeriu është krijesa më e lartë e tokës. Njeriu është ai që e don Zoti i gjithësisë që e krijoi shumë. Njeriu është ai që Zoti nuk e braktisi, po i tregoi atij manualin e madh hyjnor që quhet Islam, që brenda saj janë parimet dhe mëdhaja ta besosh Zotin me sinqeritet dhe ta duash atë më shumë se çdo gjë tjetër. I mësoi nëpërmjet tyre parimeve që njeriu i drejt fiton në fund. I mësoi që njeriu bujar është gjithmonë ai më fisniku. I mësoj që ai që rrumë familje dhe e bëndë shenjtë atë, ka vlerat jashtë zakonshme. I tregoj parimin e madhë, universal që nuk ndryshon, që Zotit mirë t'i shpërblen me t'mirë, dhe i keqi kur nuk shpërblejet, e keqja vetë do t'a shkatrojet. Edhe, shkon kjo dhe e lajmëron Jusufi. Tha Jusuf, mbreti është gëzuar shumë. A i ka thënë që ma bini këte njëri me emrin Jusuf, zireni urgjentisht nga burgu, dhe ma sillni këtu,
sepse unë du të atakoj. Tha vishu shpejt, dhe i dha urdhër atyre, zgjidhjen e tha, hapja një derën dalin nga burgu. Jo, Jusuf ishte shumë i madhë se sa vetëm të komenton dhe jëndë. Tha, jo, nuk dalun nga burgu. I thënë, dilë se të kërkon mbreti, tha, kur? Gjithat të burgu t'i thonin, ato s'ju dha shansi, dilë, tha, jo. I tha, ky shërbetoj, tha, pse se mbreti po t'bret? Tha, unë nuk dalë nga burgu se komentoj një andër. Unë nëm Jusuf, i birë Jakubit pejgamber, nipi Ishakut pejgamber, sërnipi i dashur i Zotit Ibrahimit. Unë tha, kur bin burg padrejtësisht, dalë vetëm kur bëhet gjyqi dhe unë dalë me letër nga mbreti që s'kam bërë asnjë padrejtësi. Unë nuk dalë të përfitoj nga një ëndër, unë dalë se jam njëri u mirë dhe i sinqerë dhe s'kam bërë krim. Që është në Kur'an, mirësi mas mirësie, kuptim mas kuptimi, mençurim mas mençurie, dëlirësi mas dëlirësie, vizion mas vizioni, njerëzillok mas njerëzilloku, moral mas morali, kuptim mas kuptimi, dritë mbas drite, besim mbas besimi. Edhe shkoja i këmbreti, i tha ku është? Tha nuk doli, sepse në burg është padrejtësisht dhe tha deri sa të bëhet gjyqi, mbretin nuk e takoj. Guximi i madh. Dhe ai e mbledh Zulejhan, ministri. Femrat që kishin prerë damarët e tyre dhe duart kur e kishin pa bukurinë e Jusufit dhe i futi në një gjysh të madh. I mori këto gratë e tjerët ministrave që kishin filluar ato intrigat e veta, thanë çfarë mund të më thoni për atë që quhet Jusuf? Thanë ato s'kemi parë si përfaqjen e tokës njëri më të ndershëm dhe më larg në realitetit se sa ai. Lla dhe motër të begatoft i madhi, Zot kur mos haro, e mira një ditë do të kthehet në këtë botë dhe në botën tjetër. Pasha të madhi, Zot e keqja do të kthehet i ditë në këtë botë dhe në botën tjetër. Ecë më të madhi, Zot që të mëson mirë, se formula e famshme kuranore thot, hel gjezaul, ihsani ilal ihsan, tha do të ashtë problem mirën vetëse me të mirë. Mos u gënje, ka mashtrus që thoi mos bë mirë se zgjen dërman. Ti thoi, largohu se je i mashtruar. Zotim ka thonë, a nuk e shpërblej unë mirën, vetëm se me të mirë. Ajo që ke bërë e mirë, do të ndjeki gjithë jetën, dhe zullumet në qofë dhe spendohesh, do në ndjeki në gjithë jetën. Dolën ato dhe thanë, njëri më të ndershëm s'kemi pa. Dhe nëzori Zulejhan, që e kështë kaplu pasionin atë kohë, tha po ti shtua, tha, mas i e keni burgos për drejtësisht, në thuj, a ishte i padrejt Jusufi, tha erdi koha të shfaqje të vërteta, Zulejhaja. Tha qatë vërtet e të nga thush, mbreti madhë që zguzëshin me thonë diçka të rejsh me para ati. Tha unë për them që e kam ftuar Jusufin për imoralitet. Dha i nuk pranoj dhe unë u hidrova dhe e burgosat. Ta një mbreti qëfar kaloj nga etapa e komendit ëndrave, kuptoj që ëndra ishte periferike, Jusufi kishte një gjë tjetër shumë më të madhe. Formimin e madhë njërzor. Kjo e ngren njëriu. Jo vetëm komendi ëndra është periferik për një çast të caktuar. Formimi i njeriu është një pemë që jep frut në çdo kohë. Që ose fillim ta masil një Jusufin të atakoj se që ka komentuar si ëndrave, kur pa që një njeri ka ramburg se zbon imoralitet, tha masilni ta veçoj si njeriu më të afërt që un takoj. I bëri letrën edhe nxori padrejtisht që kishte bërë burgu. Edhe kur vjen Jusufi në pallatin mbretëror, i thonë do të takosh mbretin. Edhe e veshën Jusufin me robat më të bukra, më të mira, parfumosjet më të mira, se do të takon të mbretin e madhë botës. Kur arriti ka jo dera madhe që hapej, e kapi Jusufin emocioni. Edhe se do të takon të njëri që kishtë të shdo gjënë dërë në tokë. Dhe ke dera pare se të hapë të dera, dhe i madhi Zotë të qofë shafat. Ky mbret tha do vdes, ti zdes kur. Ky mbret ka fëshit, kufizuar, ti e i plot fuqishmi që i thu diçka e bëu, ajo bëu. Kush është ky e kush je ti, kur unë të kam njoft ty, ky s'bën asgjë. Edhe u hapën dyert dhe hyn Jusufi alayhis salam me bukurinë sa gjysma e kësaj bote siç e ka përshkruajtur profeti alayhis salam. Mbreti kishte kuptuar që ky komenton ëndra të fuqishëm, një njerëz shumë i moralshëm dhe i mirë kur e pa se si kishte pa, si kishte pas atëherë Facebook dhe Instagram, dhe kur u paraqitu me Jusufin bukurinë e tij, zbret nga froni dhe i bën seshë Jusufit. Se në atë kohë seshdja lejoj për respekt. Në vend Jusufit ju për ulte, ju për ulte a i nda Jusufit. I madhi Zot kishte caktu tashmë me nëzirë nga burgu me e lartësu. Njëri unë ndershëm dhe të mirë. Ulen dhe bisedojnë. I ka ditë mbreti 6 gjutë huja. Mbretrit e të kohën që mdjep. Jusufi thot Zot e kësha eduku unë dhe e kësha bërdishëm. I ditë e 7 gjutë huja.
Dhe fillojnë bisedojnë me gjuhën e vendit. Pastaj kalojnë në gjuhë tjetër. Dhe mbreti donte dinte derisa dinte. Mbasi u fut në gjuhën e 6, Jusufi ja ktheu. Mbasi mbaroi gjuha 6 për mbretin Jusufi, i doli ke gjuha 7 në atë kohë në botë dhe ngeli në klasë mbreti edhe në aspektin e diturisë. Tha, o Jusuf, o i bekuar qofsh, o ti që komenton aq bukur ëndra dhe në shlirove nga ankthi i madh, o ti njëri i moralshëm që çdo trysmi e pasionit ti e përballon, o ti njëri kaq i dishëm sa si sa ballavaquar me njëri kaq i dishëm sa po ballavaqova me ty, ti thash më përball meje, tha, je ai që i besueshëm dhe kërko çfarë dush. Jusufi analizoi, njeriu i dishëm, vizionar dhe i madh, pejgamberit, madhi i Zot, që shpjegimet janë disa turshme kur shpjegojmë pejgamberët, na i bëjnë sikur kanë qenë njerëz thjesht dhe me vizion të vogël, ne po shpjegojmë pejgamberin e vërtetë çdo të thot. Mendoi dhe tha, o mbret, më le tha magazinimet e mëdha. Më lejo tha që gjithë këtë ushqim që po përgatitë, që nesër bota do të jetë në varfëri, ma le ta menaxhoj me drejtësi dhe ti jap botës leksionin e madh të besimit në Zot. Mbreti njëti mbledh ministrat, njëti mbledh komandantët, njëti mbledh gjithë, njëta heqi nazën nga dora ti, i tha çohu Jusuf dhe u çu mbreti vet, i tha gjithve dëgjoni këtu mbas meje, s'ka më asnjë, i vetmi mbas meje që i zbatohet urdhri, do jetë ky njëri me emrin Jusuf, ky njëri i ndershëm dhe i mirë, dhe ja vendosi nazën. Wa kedhalike me kenali Jusuf, thosë sundjusi për ta mbyllë të pjesë, kështu i dham neve Jusufit famë në tokë. Të lëviste ku do mbodhë dhe t'ishte i parë. Ne kështu, t'i gjoje këte dhe mos arro kur, lej këto mashtrusit. Lej njerëzit mashtrusit zdin. Tha kështu ish problem në njerëzit e mirë dhe të ndërshë. Mos arro, la dhe motër të begatov t'i madhi zot. Unë tha, kështu ish problem njerëzit e mirë dhe të ndërshë. E tani, lezrit e vetë deshën, ta poshtrojnë. Zili haja ta fusin rrugë të mbrapsht. E qunë burg për ta përull, e ngreti i madhi Zot, e borit parë në botës. Dhe Jusufi a.s. i kaloi gjithë stadet. Tani që thamë, tha i, unë tha e pashtë të savurit disa lek, u shkatru si njëri. Tha shi, i shkatru më ka qenë, po leku e nëzorin pa kush ishte. Jusufi tani nga burgu bëhet i pari botës. Kishte ndorë Zilihan të Fustenburg, kishte ndorë vlezrit e vetë të shkatronte, kishte ndorë tashmë në gjithë ska, qëfar bori, ate që bon një pejgamber. Isha Allah gjumal që vjen, të një shofim Jusufin në një këndvështrim tjetër, në një këndvështrim që drejton botën me drejtësi dhe i ka gjithë ndorë ato që i kanë bo pa drejtësi. Tregojmë, ndasht i madhi Zot gjumal që vjen, çdo të thot i pejgamber, dhe qëfar mësojmë ne si musliman dhe muslimanët vërteta me lejnë dhe të matit zonë. E kullu matës të mjohëm, wa staghfirullahe li wa lëkum wa lisa iril muslimin. E la inna ahsen al kelami wa ablagan nidham, kelamullahi il melik il aziz il allam. I bëjmë shumë falenderimet madhit, Zot i qofshim ati falë. Lezër motrat ndëruara, mos në këshu dhëzuara, i në këtë islam të bukur dhe të shimë qenë të humur. Lusë Zotin e botrave, shumë gjusin suprem të universit në i fali gjitha gjinave dhe jetës. I madhi Zot në falë neve, familje tona dhe gjithi metin e Muhammedit a.s. I madhi Zot fali, më shiroj, begatoj, lartësoj, babalarët edhe nëna tona. I madhi Zot ato që kanë ndru jetë, ndryqoja shpirtin atje ku e kam. I madhi Zot arsimoj, bëjt moral që në fali dhe më shiroj, trinde dhe treja tona. Shumë gjosi madhë suprem, bëjfëmi tanë, djetarë, shkenstarë, hafiz kuranit fëblartë. I madhë i Zotë të qofshim ty falë, gjithë e dim që jemi u tharë nga kjo botë, na mundësoj që këtë dhesim themi fjallë, la ilahe illallah dhe në të qaset të tjesh i knajshmene. I madhë i Zotë në jebë gjeninjetet e fërdeusit në rrën nga zjarë i të mërshëm i gjeninimit. Qofsi jemi në gjenet i madhë i Zotë në mundësoj të shikojmë lartësin, bukurin, madhështim tënde. Ti e më i bukri, ti e më i larti, ti e më i miri të qofshim falë. E ibad Allah, inna Allah e jemëru bil adli, wal ihsani, wal i ta i dhil kurba. O jenë hanin fashajër, munkre, elbëgja idhëkum, lalëkum të dhekërun, o qime salatë.